Kryesia e kuvendit ka vendosur që nesër presidenti i vendit Hashim Thaçi të mbajë fjalimin vjetor para të zgjedhurve të popullit. Por zyrtarët e LDK-s bëjnë të ditur se ende nuk kanë vendosur se a do të jenë të pranishëm gjatë fjalimit të presidentit Thaçi. Këto komente shefi i grupit parlamentar të LDK-s Avdulla Hoti i bëri në konferencën për media, në të cilën kritikoi punën 100 ditësh të qeverisë. Raporti tregon që premtimet e dhona gjatë fushatës në fakt kanë qenë vetëm mashtrime elektorale, sepse nuk janë të reflektuar askund në punë të qeverisë gjatë 100 ditëve të para. Ka pasaktësi plot, cila do i përmendi më poshtë, dhe ka tendenca në disa pika të raportit për mashtrim të qytetarëve dhe të deputetëve. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Avdulla Hoti foli edhe për ushtrinë, demarkacionin, liberalizimin e vizave dhe dialogun me Serbinë. Ushtria razon që ka qenë premtim elektoral që do të merren hapa konkret në drejtim të themelimit të ushtrisë, nuk është përcjell me buxhet për vitin 2018 dhe vitet e ardhshme. Ka kurzim plot nga partnerët e koalicionit, veçanërisht nga lista serbe, për të lëvizë më shpejt në këtë drejtim. Tek çështja e demarkacionit, dolën pas që në fakt kanë qenë vetëm kauza politike për të ardhur në pushtet. Tek dialogu me Serbinë, nuk ka platformë të qartë të dialogut, nuk ka asnjë hap konkret të qeverisë në këtë drejtim. Sa i përket vizave, është mashtrimi tjetër i radhës për puna tjetër e madhe që as nuk është tentuar të ndërmerret në një hap konkret. Përkundrazi, situata ka degraduar, dhe ju dini se Komisioni Evropian tash ka kthy kushtin për luftimin e korrupsionit. Hoti reagoi edhe ndaj deklaratës së një ditë më parë të nënkryetarit të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Nasim Haradinaj për vrasjen e antarëve të LDK-s. Është një deklaratë skandaloze. Jashtë çdo etike njerëzore dhe humane. Është fytyrë për familjarët e atyre të tërënë që janë gjallë. Unë pres që antarë tjerë të kësaj organizate edhe qeveria të distancohen nga personat të natë ti. Shefi i grupit parlamentar të LDK-s Avdulla Hoti tha ironikisht se vetmja punë e madhe në qeverinë Haradinaj është madhësia e kabinetit qeverisës me rrëth 70 zëvendës ministra, 22 ministra, që me stafin për cjeles arin deri në rrëth 520 antar të kabinetit qeverisës. 2, 4, 5, 3%.